të Mojkomit. Dy vite pas ndarjes nga jeta të historianit, politikanit, shkrimtarit, arkeologut, Mojkom Zeqos është kujtuar nga miqt, kolegët dhe politikanët, kontributi që ai la pas në shumë fusha. Çdo kush që foli për të nuk la pa përmendur mendimin avangard, gati profetik, për ngjarjet në jetën shoqërore, politike në Shqipëri, që Mojkomi gjithmonë i paraprinte. Miku i tij Enver Kushi tregon letërkëmbimet që kishin dikur. Është janari i vitit 1973. Dhe mes të tjerë shkruan kështu: "Çuditërisht, thotë shtot, dhe ka çelur mimoza në klubin e lidhjes shkrimtarëve. Këtu atmosfera është rënd, plot kontradita. Duket sikur parandjen me një mimozë që çel në këtë pranverë, sikur ndjen që do vinë sasinë të tjera, që edhe kjo mimozë do thahet. Pra do thahet krimtaria, sepse duke ditë janë shkrimtar dhe poet." Kontributi ishte i gjithanshëm dhe sot çdo kush që ishte i pranishëm, është prehur se sa shumë i mungon një mendje e tillë jetës kulturore, por jo vetëm në Shqipëri. Mojkomi kuptoi shumë shpejt atë që ndodhi në vitet 90, kalimin nga diktatura në demokraci, të cilën ai përjetoi me një entuziazëm të jashtëzakonshëm dhe u vun rreth dhe para të atyre njerëzve që mendonte se duhet të kontribuonte që shoqëria shqiptare ta merrte shpejt kthesën dhe të merrte jo vetëm kthesën, por edhe shpejtësinë për të kapur ritme dhe kohën e humbur. Me 3 qershor të vitit 1949 në Durrës lindi Mojkom Zeqo, i cili gjatë jetës së tij shërbeu si deputet, ministër i kulturës, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar dhe autor i shumë veprave në poezi, eseistik, studime arkeologjike dhe histori arti.